të cilat së bashku me Bankën Qendrore të Kosovës kanë krijuar një partneritet mjaft efektiv në mbështetjen e ekonomisë së vendit gjatë periudhës jo të lehtë që e kalum vitin 2020 dhe fillimi i këtij viti 2021. Banka Qendrore e Republikës së Kosovës së bashku me përfaqësues të bizneseve dhe bankat komerciale që operojnë në vend identifikuar me kohë nevojat që kishin bizneset dhe qytetarët për të përballuar me lehtë vështirësitë që rrodhen nga kriza pandemike dhe bazuar në këto nevoja reaguan me kohë në lehtësimin e barrës së pagesës së kështeve kreditore për huamarrësit, duke bërë kështu që të zvogëlohet pasojat ekonomike të kësaj krize në vendin tonë. Sidoqoftë vështirësitë që kanë shkaktuar kjo krizë ende po vazhdojnë të jenë të pranishëm në ekonominë tonë. Dhe varësisht nga zhvillimet e lidhura me masat e mundshme kufizuese, bizneset mund të vazhdojnë të ballafaqohen me vështirësi të ngjashme edhe gjatë periudhës nevojë. Për këtë arsye ne jemi mbledhur sot për të diskutuar lidhur me sfidat me të cilat po ballafaqohen bizneset dhe për mundësinë e fuqizimit të mëtejmë të rolit të sektorit bankar në mbështetje të rimëkëmbjes dhe zhvillimit të mëtejmë të bizneseve. Siç e dini, njëra ndër shtyllat kryesore të planit të rimëkëmbjes ekonomike mbështetet pikërisht në lehtësimin e çastës në financa, përmes shfrytëzimit të skemës për garantimin e kredive që ofrohet nga Fondi Kosovar për garantimin e kredive. Prandaj ne shfrytëzuam këtë takim për të diskutuar rreth efektivitetit të këtij programi të garantimit të kredive për të mbështetur ata që kanë nevojë që të përfitojnë nga ky program. Me këtë rast potencuam rëndësinë që Fondi Kosovar për garantimin e kredive ta zbatojnë në shkallë më të lartë misionin e saj në lehtësimin e çastës në financat të shtresave apo sektorëve me çastje të vështirësuar në financa, duke i lehtësuar çastën në financim bankar, posaçërisht atyre që kanë vështirësi të sigurojnë atë në mënyrë të pavarur. Ne konsiderojmë që masat rregullatorë të Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës për trajtimin e kredive të garantuara nga Fondi Kosovar për garantimin e kredive se asete pa rrezik për bankat, të cilat paraqesin një lehtësim shumë të rëndësishëm për sa i përket kërkesave rregullatore për kapital ndaj bankave, si dhe mbulesa e tarifes garantuese nga Qeveria e Kosovës. Paraqesin lehtësira shumë të rëndësishëm, të cilat pritet të reflektohen dhe në zvogëlimin e normës së interesit të aplikuar për këtë kategori të kredive. Ne mbetëm të përkushtuar që të kemi këtë partneritet të fuqizojmë edhe më tutje përmes komunikimit të vazhdueshëm dhe harmonizimit të politikave në mënyrë që ato të jenë sa më efektive në mbështetje të rimëkëmbjes dhe zhvillimit ekonomik të vendit. Për më shumë unë kisha dhënë fjalën kryetarit të bordit Fondit Garantimit Kredive dhe jam i hapur për ndonjë pyetje nëse veç ka. Faleminderit guvernator. Sot patëm dy takime shumë produktive bashkë me guvernatorin, zëvendës guvernatorin, me Banka Komerciale në Kosovë edhe me shoqatën dhe asociacionet ndryshme të bizneset. Prej fillimit të pandemisë deri tash Fondi për Garanci Kreditore është munduar që me punu që me lehtësu çastën financa për bizneset të vogla dhe të mesme në Kosovë. Fatmirësisht tash kemi arrit që me përkrahje të Qeverisë Kosovës, institucionet donatore ndërkombëtare, Bankës Qendrore të Kosovës dhe aktërëve tjerë, të krijojmë dritare specifike që do të mundohem të ndihmojmë bizneseve në vend. Kemi krijuar 5 dritare specifike, dritarja për me ndihmu gratë në biznes, dritarën për biznese në prodhim, dritarën për biznese në fushën e shërbimeve, dritarën për biznese që mirën me prodhim dhe dritarën për biznese që mirën me tregti. Ne besojmë fuqimisht se këto dritare në bashkëpunim me bankat komerciale në Kosovë do të rrisin kreditimin për ndërmarrje të vogla dhe të mesme, që ata të ballafaqohen sa më lehtë me pandeminë në Kosovë, edhe në fund që të rrisin punësimin në vend. Shpresojmë që takimet si këto do të vazhdojnë edhe në të ardhmen, do të mundohemi që bashkë me banka, bashkë me Bankën Qendrore të Kosovës dhe bashkë me komunitetin e bizneset që të informojnë sa më shumë bizneset në vend për këto mundësi të reja, që besojmë që edhe banka do të ofrojnë kredi më të mira, më të lira për bizneset në vend. Faleminderit. Pyetje nëse ka. Urdhë. Për shkak të rritjes së numrit të infektuarve nga COVID-19,
A mund paraqet ekonomia një kolaps tjetër ose një krizë tjetër ekonomike në vend? Nëse ka mundësi edhe nëse se ndëgjova në fillim për shkak të mikrofonit. Po, në rast se përsëritet një mbyllje e dytë për shkak të rritjes së numrit të infektuarve për shkak të Covidit, a mund paraqitet ose të ketë një krizë ekonomike më të thellë se që patëm në vitin 2020? Masat e ndërmarrën nga qeveria e Kosovës me qëllim të parandalimit të përhapjes së pandemisë e kanë ndikuar aktivitetin ekonomik në Kosovë dhe si rezultat i kësaj na kemi kufizime të vëmendarive ekonomike dhe për këtë arsye kemi parashikimet e tona si Bankë Qendrore kam potencuar sa herë janë që në vitin 2020 kemi një rënje ekonomike minus 7.2%. Nëse veç ndodhë që të kemi edhe në mbyllje të mbetutjeshëm, pikërisht edhe për këtë arsye ka qenë këto takime që kemi marrë sot edhe me zbashku me Fondin Kosovar për garantimin e kredive me bankat komerciale fillimisht dhe pastaj edhe me shoqatat e bizneseve. Në rast se paraqitet nevoja për në mbyllje mbetutjeshme, ne veç që kemi identifikuar nevojat, këto takime do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim, me qëllim që edhe masat të cilat do të ndërmarrim do të jenë kontinuitet ose në harmoni ose sipas nevojave të cilat paraqiten në mënyrë që ta suportojmë ekonominë e vendit. Ajo çka është e mira për këtë rast është që bankat vazhdojnë të kenë likuiditet të mjaftueshëm, vetëm gjatë vitit 2020 po flasim për periudhën e pandemisë, bankat e kanë ndihmuar ekonominë duke rreth 1.5 miliardë euro dhe bankat kanë likuiditet të mjaftueshëm. Realisht tani me dhënat e fundit që kemi në dispozicion, raporti likuiditetit të cilët rreth 9.8% që është larg mbi minimumin e kërkuar regulativ dhe kjo tregon që ne kemi një sektor shumë stabil i cili ka kapacitet për ta suportuar ekonominë dhe njëkohësisht kjo përkraje ndaj bizneseve, ndaj individëve gjatë kësaj periudhe për cilën veç fola më herët që e kanë bërë sektori bankar dhe raporti i lartë i likuiditetit tregon që bankat janë të gatshme që të vazhdojnë në përkrajën e ekonomisë dhe ta kenë rolin kyç në rimëkëmbje ekonomike. Kur fola për shtyllat e planit të rimëkëmbjes, një ndër shtyllat është lehtësimi i çastit në financa, që në këtë rast kjo do të realizohet përmes Fondit Kosovar për garantimin e kredive dhe njëkohësisht përmes sektorit bankar.